Qa do bëhet me Shkodrën tonë? Do ketë zgjedhje? S'do ketë zgjedhje? Do të vendosin institucionet që duhet të vendosin. Një institucion që duhet të merret me këtë, është një institucion që na mungon, sepse institucioni që duhet të dekretoj zgjedhjen në Shkodër, është një institucioni që pret bën zgjedhjen në 13 tetor. A e kupton ju se ku jemi ne? Në 13 tetor pret zgjedhje zotëria atje. Kupton? Dhe ndërkohë kanë mbushur dy njërën që ne po presim vetëm që mos hape negociata dhe ne do bëjmë tu gjëmën e zezë. Do shikori ju se që do bëjmë tu. E kupton? Këta vazhdojnë, persistojnë në marzinë e tyre. Ka i shpreje shumë të bukur latine. Të gabosh është njërzore. Të këmgur është nga bim është djavzore. Do më dhe vazhdojnë këmgullin në të njëjtin gabim. Një nesat, ju akuzojnë dhe ju për një rëndjë, gjithësësi. Po cila, për qarë më akuzojnë mua? Po gjithësësi, për nuk karësi. Natysh ma ta më akuzojnë mua, tani ku është lidhë? Ja, pra, të këtë qështë e këtyre njerëzve që harrojnë apo gënjenë ku përësën formularinë. Ja, prap me njerëzve. Po të në po e akuzojnë? Ja, prap me njerëzve. Qa për temë të është njerë Zëkurë Ministrë, po nuk mund kujtoni nënën tuaj sa e ju kritikojnë. Jo, më jo, Aneta Rama, Aneta Rama ka bërë dy djemë. Unë dhe im vla. Ai është njeri uim. Po dhe ai që është njeri uim, është njetë në vetë, përgjigjet për vetë në vetë, dhe nëse ai shkon në drejtim nga buar, është përgjësia ti. Përgjësia ime është që të them qëra mendoj unë për atë, që bëri, mendoj që bëri gabim, apo mendoj që bëri shumë mirë. Kjo, këtu dalon, tani njërës të tu, që të me thë njërës të tu, që nga ku, nga gani? Tuaj ju referojnë partisë... Jo, më nuk eksiston, nuk ka kjo njërës të tuaj. Njërës të tuaj personal. Nuk ka njërës të tuaj në të gjëra. Njërës të tesën e partisë të lisë. Njërës të kur vendosin të kapërdzejnë vijën e kuqe që përcakton norma dhe bashketesës dhe shkelin ligjin, janë përgjegjës personalisht. Është njëri ujt i gjakut, është njëri ujt pomarim i organizatës, është njëri ujt i ndërmarjes, është ortaku ujt, është së të themun, përsa ko ti nuk je pjesë e asaj gjë, përsa ko ti nuk e dhënë, nuk e shkelësur në gënje shko bëjatë, përsa ko ti nuk e gënyër, po ka gënyër a i, që ju bëjë, kjo është e kundra, kjo është e kundra, unë mendoj që Partia Socialiste meriton vlerësim, sepse është e vetëm parti që reagon, ndërkohë që këtu kemi qënë, nuk kemi qënë para 1000 vjetës, kemi qënë për para pak vitesh, kur drejtori i përgjithë shëmi tatime i dënuar me pranga, së kolë më shifë mua këtu, më shifë atë më shifë e vëziu, i dënuar me pranga në arrest shpije, mbaj drejtor, sepse kryeministri për arsi im thoshte, drejtësia vendoset tek shkalla e fundit. Përsa ko ai nuk ka marrë vendimin e formës prerë, ai do rri drejtor. Drejton të tatimet e Shqipërisë me pranga në shpi. Ndërkohë që ju thoni, ai gënjeu dhe ti e përjashtove, po kjo s'bën, po çfarë do të bëjmë? Ti e përjashtove në moment, po çfarë do? Cila? Cila? Po pse u ndodhin vetëm juve, zoti kryeministë, mund të pyes dy. Por jeni vetë juve. O jeni në metro, që është do më të pësi ndodhë? Se ndodhë në zotri, po të temë drejtori i tatimeve, ne jemi në qeveri, nuk janë këta në qeveri. Dhe qeveris i ndodhë në gjërat, nuk i ndodhë në këtyre. Një, i ndodhë në dhe atyre, por, farë më farë, po një minutë, po i ndodhë në dhe atyre. Po një minutë, ore si në qikë më pak. Tani që do të themë, do të themë unë tani që bën moral një njeri që ka, që nuk justifikon, do të qindra mira euro që janë financimi pisët dhe që nuk burojnë, e imaginoni tisha unë që do bënit ju, që do bënit ta, që do bënit gjithë, sikur unë të kisha 600.000 e 700.000 euro financim të pisët Partisë Socialiste, ju rrini diskutoni për një fotografi, kjo e ka gjykuar drejtësia amerikane për 8.000 dolar të paguara, si pas drejtësia amerikane, nërë paliqë, për që unë zdi një fare, sepse unë jam ftuar për shkuar në takim dhe për të më bërë një nderë, për të më takuar presidentin dhe nuk më shtënë hajtë e ti se do paguajmë ne, dhe dërko këtu, imaginot kisha tisha unë financusi 800.000 dolarve të pista që nuk një justifikoj do të në prokurori e dhja këtu të flisa në ty. Do më kishe hedhur në tavolinë, e kupton? Por unë e pranoj këtë, sepse nga ju, nga unë ju pristi më shumë. Nga ata thoni shqyqyr me kaqë, e di unë të. Êshtë rritja progresive, zotë kërëministë. Nga e majta progresiste, është rritja progresive, kërkohet që të një më shumë nga qeveritarë të tyre. Nga e nuk është nga qeveria, jo. Nga e majta, nga partia socialiste, popullit thotë ka dhe më mirë.
me Partinë Demokratike po i thotë shqyr me kaq se ka dhe më keq. U vran 4, u shqyr vrave 20. Pse pse habiteni atëherë që do të bëjmë shumë ajo? Kështu këta, pse habiteni atëherë? Jo, më jo, jo më habitem shumë sepse këta amnistohen. Do këta shqyr, këta vrasin 4, u shqyr vrave 20, shqyr janë mirë. Zoti kryeminist, un jam një person që më nxorët nga korda e zërit. Okej, nuk ka problem se është pjesë e pjesa e emocioneve të një emisioni dhe ju e keni këtë defekt. Ju e jo është pasioni im për Shqipërinë dhe është pasioni im për të vërtetën dhe është pasioni im për punën që bëj. Është pasioni im për të folur me njerëz sepse këto e keni këtë defekt. Flas me njerëz për ditën televizor, po dhe në televizor sot, dhe në televizor sot në për lajme, 90% e lajmeve janë u vra ky mirë u vra ky këtu në Shqipëri, po u ra autobusi në Pakistan, u përplas makina në Indi, për mbytje e madhe në Tajland. Mirë, zotë Ministri, kur rriten 5 veta për të dytë, është lajm apo jo? Në Shqipëri kësaj radhe. Shqipëria sot prej disa vitesh ka mesataret e përgjysmuar të vrasjeve në krahasim me kohën e këtyre. Përgjysmim. Me që sulmuat punën. Jo, përgjysmim. Rriten 5 veta për ditë është lajm. Por e thon të gjithë, jo në Shqipëri, po edhe në Francë, në Amerikë që sot njeriu merr këtu në mënyrë të vazhdueshme lajmet qia, se e merr nga India, nga Pakistani, nga Zelanda etj etj dhe bota duket sikur vetëm heq keq. Dhe sigurisht këtu pastaj është historia i rat duke ecur rrugës i rat tulla nga muri, por ka lëndime të lehta. Lajmi është ky në fshatin filan. Pastaj në fshatin tjetër i rëshiti këmba gjyshes edhe thyu shpinën gjyshi. Por gjyqja është në spital, nuk dihet se si do shkojë kjo punë. Lajmi janë këto. Tani do të filloj të ulur asun, se po më jep leksione mua dhe kolegëve të mi për këtë. Dhe ndërkohë, kur vjen, po them këtë që këtu është rasti për të folur për disa gjëra që nuk është mundësia në për ekranet të dalin. Ne bëjmë njëmi punë. Nuk po them që në ekranet duhet dalin njëmi punë. Dakor? Po ka shumë gjëra që bëhen dhe që s'merren vesh fare. Kështu i rrof Facebook-in, që të paktën ka një sasi informacioni për punët që bëjmë ne. Facebook-u yt dhe Twitter-i zotit Trump. Për punët që bëjmë ne. Dhe Twitter-i zotit Trump. Gjithsesi, është media online më e madhe në Shqipëri. Me që ju mandatë mua dhe mua në tonin tuaj, më kritikuat mua edhe personalisht. Gjithsesi ju kujtoj që për 6 apo 7 muaj ju kam mbështetur në qendrimin tuaj për 30 qershorin dhe gjithë krizën. Një sekond. Po bleva ta mbaroj. Fenomeni është Pevziu. Nisur nga, unë jam thjesht gazetar. Nisur nga informacionet e besueshme që vinin edhe nga ndërkombëtarët. Tani ju i qëndruat 30 qershorin dhe po të mirë edhe politikisht. Por edhe për vendin që i qëndruan. Ky është Venecia, ky është Venecia, të kisha pyetur, do të kisha thënë shko deri në zgjedhjen në fund sepse nëse disa parti ikin dhe thonë mos të bëhen zgjedhje se s'duam këtë, nuk mbaron më histori. Me lejen tuaj, a mund ta mbaroj pyetjen? I qëndrua 30 qershorit, gjithsesi ka një presion.